Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, duke qenë se fundjava që vjen është kohë me shi edhe temperaturat këtë fundjavë janë goxha të mira, domethënë mbi 16-17 gradë, ne kemi vendosur që të hapim bletën, duke qenë se nga videoja e fundit ose nga kontrolli i fundit rezultoi që njëra nga bletët kishte dështuar gjatë sezonit dimrit, nuk e kishte arritur sezonin e dimrit, edhe ne duke marrë shkas nga dështimi i bletës, ne vendosëm që t'i bënim një kontroll të gjithave paraprak. Kështu që vumre, gjatë kontrollit vumre që tek bletët kishim ushqim, mjalt, kishim polen, ushtri deri diku, duke qenë se sapo kanë dalë nga sezoni i dimrit, edhe nuk kanë dalë përfundimisht, por janari, sapo hyn muaji janar, bleta fillon domethënë të rrisin gjallërinë e saj tek kosherja, duke rritur ritmin e pjellurisë, organizimit punës, mbledhjes polenit, sepse është shumë e rëndësishme gjatë periudhës janar shkurt dhe pak nga marsi poleni, sepse i duhet bletës për ushqim. Gjithashtu fillon dhe organizon punët. Mirë po, gjatë janarit në vende të ndryshme nuk ka lagështi. Vendi ku kemi në bletët ka pak lagështi. Kështu që detyrohemi që të bëjmë dhe zëvendësimin e zgjojeve me zgjoje të rinj, të pastër, pa lagështi. Edhe kështu. Duke qenë se gjatë kontrollit vumre edhe pjesën e varratozës deri diku shumë pak në përblet, vendosëm që të përdornim, sepse dihet që kjo periudhë është pak e vështirë si periudhë për bletën, duke qenë se meqense se thash që sapo fillon ritmin e organizimit punës mbretëresha, ne nuk duhet që ta penalizojmë ose ta ngadalsojmë procesin e punës së saj në mbretëri. Kështu që ne përdorim acidin oksilik si një ndër produktet të licencuara, të miratuar nga Bashkimi Evropian, edhe për luftimin e varroas. Kështu që gjithashtu tek bletët ose kosherët që nuk kanë mjaftueshëm ushqim, ne vendosim dhe bugaçe blete, që është ndryshe nga shërbeti. Bugaçja e bletës në këtë periudhë vendoset me nokzem, është një lloj vitamine ose produkti që duhet përdorur te bleta për të luftuar sëmundjen e nokzemës. Kështu që buka ose bugaçja duhet të jetë me nokzem patjetër gjatë kësaj periudhës për bletët që kanë nevojë për ushqim edhe kurim të nokzemës. Do vazhdojmë tani të hapim kosherën, heqim ushqyesin, ganxhat. Ganxhat janë shumë të rëndësishme sepse e mbajnë më të vulosur. Kapakun. Siç mund ta shihni, ne i kemi vendosur një herë bugaçe, kështu që do bëjmë një kontroll paraprak, edhe pastaj do të shohim se si ka ecur kjo mbretëri. Duhet punojmë me shumë kujdes, sepse siç e dim gjatë periudhës dimrit bleta nuk dele gjitha, edhe shumica janë brenda dhe nuk duam që ti acarojmë ose ti mërzisim ose ti penalizojmë punën. Vazhdojmë me kornizat anësore që si në periudhën e dimrit edhe në periudhën e verës nuk është se punohen shumë, siç mund ta shihni korniza e parë ka pak ushqim. Për shkak temperaturat dhe propolisi, që bleta e përdor për pastrim dhe për izolim ose ngjitje, se që mund të shihni edhe te kjo kornizë kemi ushqim,
Kështu që me rezervat ushqimore jemi okay deri tani. Kjo korniza duhet hequr për arsye se nuk ka as ushqim as një punë nga bleta. Theksoj që kornizat ne do t'i heqim përkohësisht sepse do të shohim punën e bletës. Dhe në këtë kornizë kemi rezervë ushqimore, siç mund ta shihni, kthej pak kështu, ashtu. Siç mund ta shihni, dhe në këtë kornizë kemi rezervë ushqimore, siç mund ta shihni, afro. Siç mund ta shihni. Kemi edhe polenin. Që thamë është shumë i rëndësishëm për këtë periudhë. Do mundohemi që të krijojmë hapësirë sepse në këtë kornizë kemi pjelluri. Është një shenjë mirë, është korniza e parë me pjellje. Siç mund ta shihni, kjo pjesë këtu është me pjellje të reja, kjo është me pjellje të vulosura. Dhe në këtë kornizë kemi pjellje, siç mund ta shihni, ja ku është dhe mbretëresha, është një mbretëreshë e re. Mashallah. Dhe në këtë zgjuar, dhe në këtë kornizë vazhdojmë me pjellje. Duhet mundohemi që gjitha kornizat që janë me pjellje të mos i mbajmë jashtë zgjojit për shkak të temperaturave që të mos ftohin pjellurin. Dhe në këtë kornizë kemi pjelluri dhe polen. Varroa nuk po shohim. Këto janë shiritat që kemi përdorur për varroa, siç mund ta shihni. Kemi shumë varroa ose mbetjet varroas që janë të luftuara ose të ngordura, që detyrimisht duan të pastruar sepse ekziston mundësia që këto mund të sjellin dhe sëmundje të ndryshme. Kështu që detyrimisht duhet me i heq. Shajmë dhe kornizën e parafundit, që është me ushqim, me mjalë të ri. Bleta ka gjetur pak mjalë të ri. Kështu që, siç e shohim, në këtë koshere kemi 3 rrugë pjellje, sepse pjellja matet me kornizë dhe siç pam, janë 3 korniza me pjellje dhe ne duam që kjo mbretëri të vazhdojnë me ritmin e pjelljes, të arresin pak ritmin e pjelljes, duke vendosur bugaçe që i kemi atje. Bugaçet janë këto lloj bugaçe, siç mund ta lexoni, janë 1 kg, ne i vendosim gjysmën.
Gjithashtu do përdorim edhe acidin oksilik. E mira e përdorimit të kësaj periudhe, domethënë hektit, është që duke marrë parasysh numrin e pjelljes, që sa rrugë miz ka, aq dhe duhet përdorë, që do thotë 4 rrugë miz, e mira është të përdoret për 3 rrugë miz, domethënë të hidhet, sepse ky është një acidi oksilik, përveç faktit që largon varroan, shërben dhe për nxitjen tek bleta për pastërtinë e vet. Siç mund ta lexoni dhe këtu, ky është përmbajtja e këtij. Dhe ne si fillim do sistemojmë kornizat. Shohim nga cila anë, shohim nga cila anë e kemi më të pastër zgjojnë dhe në atë anë do të mbështesim kornizat. Kështu që në kjo anë është më e pastër, domethënë më pak lagështisën nga ana tjetër, deri në momentin e dytë që ne do t'i ndrojmë kosheret, që besoj gjatë javës, qofse na tepron koha, sepse bletari gjithmonë gjatë kësaj periudhe lufton me kohën. Në momentin e parë që gjen pak kohë me diell, atëherë mundohet që të punoj, sepse duhen temperaturat e përshtatshme që bleta të hapet ose të punohet tek bleta. Të vendosim, siç tham, kornizat me ushqim. Besoj se bashkë me këtë është mjaftueshme për rezervat. 2 kornizat e tjera nuk do t'i vendosim, sepse siç mund ta shihni, kjo kornizë për shembull ka marrë lagështi dhe është e detyrueshme që të zëvendësohet. Pavarësisht se ka ushqim, është e detyrueshme që të zëvendësohet. Ne do ta lëmë me 8 korniza, sepse 2 do ja heqim. Siç pam rezervat ushqimore, përdorim dhe acidin oksilik. Mënyra e hedhjes është kjo. Duke qenë se nuk duam të kemi probleme me varron, i hedhim dhe një tepër, kaq duhet. Tani bëjmë gati bugaçën. Frymë me tymse që bleta të qetësohet. Edhe tani kësaj mbretërie i themi të bëft mirë, sepse është obligim për ne bletarët që mbretërinë ta marrim në kushtet më të mira të mundshme.
Kështu që besoj se për këtë kontroll të sotëm, kjo blet është kryer, kontrolli është kryer perfekt. Ju përshëndes.